të izoluar. Rreth 4 muaj pasi Shqipëria i tha jo kërkesës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të shkatruar armët kimike siriane, kryeministri Edi Rama, kreu i Kuvendit Ilir Meta si dhe ministrat Kodeli e Bushati kanë kthyer në vëmendje atë periudhë jo të lehtë për ta. Pjesëmarrës në promovimin e librit Heshtja e dy fisht e gazetarit Carlo Bolino, ata kanë zbuluar prapaskena dhe situatat në të cilat i vuri kërkesa e Washingtonit. Vetë autori i librit ka shpjeguar pse titullohet Heshtja e dy fisht libri i tij. Unë zbulova që nuk ishte vetëm pala istituzionale ceveritare, cioè questo gesto. Un per esempio constatava che già negoziata ha capato di niente in Ghana e negoziatore americano. Dorsa kryeministri Rama tha se kjo heshtje dy fisht ka qenë imponuar. Duke mos e pasur gjithë kuadrin kjo, ne do të dukeshim ashtu siç nuk ishim në fakt, do të dukeshim sikur po fshinim në një gjë, sikur po thoshim gjysma të vërtetash, sikur po përfshiheshim në një histori që s'dinim as vetë se ku do na çonte dhe praktikisht ishte nga pipamja e strategjisë komunikimit dhe ishte një vetvrasje. Nuk arritëm dot të thyejmë vetmin. Ajo s'ishte ndonjë ton. S'kishim fuqi ta bërim. Pjesë dhe në atë moment vetmia ishte e papërballueshme. Për kreun e Kuvendit Ilir Meta, opozita ka qenë viktima e keqkuptimit për armët kimike. Opozita ka qenë dhe vetë Zoti Berisha, mendoj, ka qenë aktori më i keq kuptuar me një bindje të verbër që gjithçka kishte mbaruar, që vendimi ishte marr, që kryeministri i cili ndodhej malzi duhet të kthehej urgjent në Shqipëri. Të pranishëm në promovimin e librit kanë qenë edhe ambientalistët, ata që udhëhoqën protestat kundër armëve kimike siriane, ndërsa sot kanë patur mundësi të marrin përgjigje për disa nga pyetjet që ushtruan rreth 4 muaj më parë. 20 vjet tu